Siç mund ta merrni me mend, tema kryesore e diskutimit ka qenë raporti ose be Odirit, i cili rrëzoi farsën e 30 qershorit. Është më shumë se një raport zgjedhor, është një raport, më thuj se një raport i një ngjarje kriminale, dhe në një shtet normal do të përbënte bazë për nisjen e veprimeve penale ndaj një numri personash dhe një numri institucionesh. Por këtu vjen edhe vlera dytë e raportit, sepse ka treguar që në Shqipëri nuk ka shtet, nuk ka institucione që të bëjnë detyrën e tyre. Nuk janë rrëzuar vetëm KQZ-ja dhe gjithë infrastruktura zgjedhore. Raporti tregon se këtu ka rënë shteti, ka rënë drejtësia, gjykatat, ka rënë dhe është shkelur çdo ligj, nga kushtetuta deri tek rregulloret e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Se këtu janë përfshirë në shkelje dhe dhunim të ligjit të gjithë, nga kryeministri tek Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, tek numërusi dhe vëzhguesi më i thjeshtë në fshatin më të largët. Kjo ka ardhur sepse në Shqipëri ka marrë fund shtetis drejtës dhe raporti fare qartë tregon se Edi Rama nuk ka varrosur vetëm zgjedhjet e lira të ndeshme, por ka varrosur dhe shtetin e së drejtës. Ka varrosur demokracinë dhe duke i varrosur këto dy baza për bashkëtesën normale midis njerëzve, ka varrosur dhe ekonominë. Ka varrosur llogaridhënien, ka varrosur parat e shqiptarëve në gropat personale dhe të oligarkisë dhe të mafias e të krimit organizuar. Në këtë kuptim, sot ndeshemi me një shtet thellësisht privat, kriminal, personal të Edi Ramës, i cili ka zëvendësuar shtetin e së drejtës. Ndaj dhe prioriteti ynë kryesor është të japim më njëherë fund kësaj gjendje. Kjo nis duke rivendosur demokracinë. Kjo nis duke rivendosur legitimitetin e atyre institucioneve që duhet të përfaqësojnë vullnetin e njerëzve, vullnetin e popullit. Dhe e vetmja rrugë për ta bërë këtë janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, të mbajtura nën kujdesin e një qeverie tranzitore, që do të thotë që Partia Socialiste duhet marrë plotësisht përgjegjësitë për gjendjen ku e ka katandisur vendin në ndërtimin e kryepërgjegjësit, i cili duhet largohet për t'i hapur rrugë kësaj zgjidhje politike. Nuk ka zgjidhje tjetër. Institucione nuk ka më. Raporti na tregon që institucionet kanë marrë fund. Ndaj, është koha t'i kthehemi bazës së institucioneve, institucionit numër 1 në demokraci, që është sovrani. Janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ndodhemi para një momenti kyç, jo vetëm për atë që ka ndodhur, por edhe atë që pritet të ndodhë. Në më pak se një muaj e gjysmë, Këshilli Evropian do të gjykojë përsëri nëse do t'i hap apo jo negociatat me Shqipërinë. Natyrisht këtu kemi dy realitete. Kemi realitetin e propagandës qeveritare, sipas cilit negociatat janë hapur ka 2 vite, e nuk e di se sa shishe shampanjë janë hapur dhe janë pirë me funksionarë që janë më në Shqipëri apo dhe me funksionarë të ardhur nga Brukseli për të festuar hapjen e negociatave. Por të gjithë e kanë kuptuar që kjo është një gënjeshtër. Negociatat nuk janë hapur. Dhe negociatat nuk kanë shans të hapen me një Shqipëri që nuk bën dot zgjedhje të lira të ndershme. Prandaj, ky është momenti që gjithë secili të marrë përgjegjësitë e veta. Ne si opozit, kemi diskutuar sot gjerësisht për përgjegjësitë tona. Kashi shqiptarëve dhe aspiratës ton politike, që është aspirata shumicës shqiptarëve, antarësimi në Bashkimin Evropian. Dhe në respekt këtyre përgjegjësive që kemi, ndjejmë dhe pritem prej nesh, siç kemi hedhur disa hapa domethënës me propozimet tona politike dhe legjislative për rikthimin e Shqipërisë në binaret e ligjit të shtetit të drejtës dhe demokracisë, jemi gati të ofrojmë
edhe një propozim apo platform kombëtare për daljen e vendit, për hapat që duhet hidhen për daljen e vendit nga kriza, sepse gjendja është kaq e rëndë dhe pasojat e kësaj gjendje janë kaq të tmerrshme mbi njerëzit saqë largimi i Tiranës një orë më parë nuk mjafton. Duhet të kemi hapa të vendosur, transformus për vendin. Ndryshime të thella politike, ndryshime të thella zgjedhore, reform të thella zgjedhore, dhe ndryshime të thella sa i përket shtetit të drejtës, ku të jepet fund pa ndëshkueshmërisë së politikanëve të lidhur me krimin, dhe të mos varrosen ato çështje të rëndësishme ku është evidentuar qartë ajo që pam edhe me 30 qershor, siç është çështja 184, siç është çështja 339, por të shkojmë para drejtësisë të gjithë ata që kanë cënuar vullnetin e shqiptarëve, sepse është për shkak të këtyre këtij recidivizmi që Shqipëria ka ardhur në këtë moment shumë delikat, siç konstaton dhe raporti i OSB Odirit. Këto kanë qenë diskutimet tona, të cilat i kemi orientuar drejt një produkti që besoj do ta bëjmë publik në javët e ardhshme, sikundër edhe çështje të tjera që kanë bënë me organizimin dhe aksionin opozitar dhe përgatitjen e faktorit politik që sot është shumica e ardhshme e vendit për të angazhuar të gjithë faktorët e tjerë shoqërorë në një bashkëbisedim të hapur mbi idetë, propozimet, vizionin ton për nxjerrjen e vendit nga kriza e trefisht. Ajo kushtetuese institucionale, kriza politike dhe me rëndësi shumë të madhe kriza ekonomike që ka pllakosur në shumicën ndërmuese të vatrave të shqiptarëve. A keni diskutuar një datë për rikthimin e protestave zotë Bashë? Pa diskutim që po, por opozita është shumë më shumë se sa grup që organizon protestat, është alternativa, është qeverisja e nesërmes. Dhe një gjë ju garantoj, sikundër dhe më parë, sikundër mund ta kuptoni të gjithë, sapo të kemi datën për protest, nuk do ta mbajmë sekretet, do ta shpallim, kështu që ju ftoj të lëvizni nga pyetja e vetme që keni bërë gjatë kësaj jave. Zoti Basha, sa mendoni dhe sa shpresoni që do të arrini të largoni kryeministrin Edi Rama për faktin se ka rreth 8 muaj që keni protestuar, keni shpalosur edhe platformë dhe ligje të ndryshme të cilat sipas jush do të ndikojnë jo vetëm në ndërprerjen e lidhjeve kriminale, pra politik krim, por edhe për ekonominë, por asgjë s'ka ndodhur, madje kryeministri tashmë ka marrë dhe pushtetin vendor në 61 bashkim. Në fakt ka ndodhur shumë. Ne jemi sot një situatë krejt ndryshme politike nga ajo që ishim para 16 shkurtit. Dhe këtë e konstaton çdo kush. Nuk ka nevojë të ketë asë shkollë politike, asë shkollë gazetarie për të kuptuar që Shqipëria sot politikisht është krejtësisht ndryshe nga çështja para 16 shkurtit. Kjo për dy arsye. E para sepse ne i dhamë fund fasadës së regjimit dhe treguam qartë para shqiptarëve po dhe para faktorëve ndërkombëtar se këtu nuk ka më shtet të drejtës, po ka një shtet privat, personal dhe kriminal të Tiranës. Çka u konfirmua edhe me 30 qershor dhe sot e ketë zezë mbi të bardhë në një tjetër raport, siç është raporti OSB Odirit. Po po të njëjtën gjë kanë thënë dhe raportet e Departamentit të Shtetit. Njëjtën gjë kanë thënë edhe raportet e Transparency International. Dhe së dyti, sepse duke i dhënë fund fasadës së regjimit, duke i treguar shqiptarëve se ne jemi të gatshëm të ndërmarrim edhe sakrificën më të madhe që mund ndërmarrë një faktor politik, një parti politike, një aleancë forcash politike, dorëzimin e mandateve, të karrikeve, të privilegjeve, të imuniteteve, e gjithçka tjetër që sjell mandati i deputetit, apo mandati i kryebashkiakut, jo thjesht jemi një me njerëzit në kuptimin që jemi njësoj si ata, por jemi gati që bashkë me njerëzit sjellim një ndryshim që nuk do të jetë thjesht dhe vetëm largimi i Edi Ramës, sepse kjo do të ishte pamjaftueshme. Po do të jetë një ndryshim i thellë, një transformim i thellë politik, një reformë thellë politike e vendit, që ta rikthej qytetarin në qendër të vëmendjes, se sot është degdisur në periferi të qeverisjes kriminale që sundon vendin,
Dhe këtu përfshihet natyrisht edhe një reformë e thellë, zgjedhore, kushtetuese dhe padyshim një reformë e thellë ekonomike e vendit. Ky është synimi ynë. Largimi e Edi Ramës do të ishte tërësisht i pamjaftueshëm. Kush mendon se kjo betejë ka nisur i këtij të vijuar e ka shumë gabim. Kjo betejë ka nisur për një transformim për të dhënë fund i numrit të madh problemesh të akumuluara këto 30 vite për të dhënë fund tranzicionit dhe për të bërë realitet ata aspiratë që keni dëgjuar të kumboj dhe do të vazhdojë të kumboj edhe më fort në sheshet e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë për një Shqipëri normale, për një Shqipëri si gjithë Europa. Ju faleminderit. Faleminderit.